Për mendimin tem është 50-50. Ani shumë mirë. Se Sa musafir nga ona burrit, ashtu edhe nga ona grues, është ma Gjesi, mirë mëngjesi. Kush po na thot? Ademi. Ademi. Ademi nga Gjermania. Ja fshem, s'ki faj, mirë ja bane kush për na telefonat, se s'na ka thirrë mati. E bjen që a kena harru zanin. Unë edhe muj me harru, se është çudi, Adem. Po në punë, s'po mujmë për që ata. Ani, ani, Adem, falesh, falesh. A je zgju mirë sot? Po. Me disponim në krah djathtë të lumt. A mujtë me pa temën? Tema shumë e qëllume. Shumë, shumë. Veç po na shteni në fesat. Me kanë? Po tash me kanë, me gru. Pse? Po, tash të, si daj gjithkush i ka ato adetet e veta, zakonet e veta. Veç. Po, pikërisht. Po tash për mendimin tem është 50-50. Ani shumë mirë. Se Sa musafir nga ona burrit, ashtu edhe nga ona grues, është ma.